Ndërsa procesat në Hagë po vazhdojnë, shkretët e UÇK-s kanë shfaqur disa ankesa për trajtimin e qendrën e paraburgimit. Në takim me delegacionin e Ministrisë së Drejtësisë që gjendet në Hagë, ish pjesëtarët e UÇK-s janë ankuar për procedurat e komplikuara për vizat e familjarëve, shujtat javore të njëjta gjatë gjithë kohës, problemet me porositë, zvoglimi i orarit të shëtitjes gjatë fundjavës, si dhe për pagesat e avokatëve. Këto shqetësime, zëvendës ministri Blerim Sallahu e shefi i kabinetit në Ministrinë e Drejtësisë, ja kanë prezentuar edhe kryetarës e gjykatës speciale në një takim që kanë pasur. Ministria do t'i kryej obligimet në raport me shtetasit tanë që gjenden në paraburgim, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Drejtësisë.